Këto krisma u dëgjuan mëngjesin e sotëm në zonën e quajtur Bjeshka e Parus në Malsinë e Madhe, kur forcat e policisë kishin zbarkuar për një operacion anti-kanabis. Persona ende të paidentifikuar qelluan 6 herë me armë zjarri në ajër, ndërsa forcat e policisë ishin duke lëvizur në arresht të armatosur për të kryer një kontroll në territor në njësinë administrative Shkrel për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e kultivimit të bimeve narkotike. Fatmirësisht nga këto të shtëna nuk pati efektiv të lënduar, ndërsa autoritetet po vijon hetimin për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Në ndihmë të policisë vendore u nisën forca operacionale të Shkodrës dhe forcat e posaçme Shqiponia dhe me urdhër të drejtorit të policisë së shtetit u dërguan në zonë edhe forcat kombëtare të sigurisë dhe grupe speciale të rënies me helikopter. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha tha se ngjarja e sotme është një këmban alarmi, ndaj duhen gjetur mekanizma të menjëhershëm për kontroll më të mirë e më efikas të territorit, për të siguruar informacionin e duhur me qëllim parandalimin e ngjarjeve të tilla.